Mirë, Sara, sot është edhe seanca për Fredi Belerin, apo ja? Gjithashtu, ditën sot më në fakt është edhe seanca për Fredi Belerin, ku do të merren në pyetje, pikërisht do të dëshmojnë ditën sot me kancelari i gjykatës së Vlorës dhe i prokurorisë. Ndërkohë nga ana tjetër, seanca ka nisur rreth orës 12, mbetet për të parë se sa do të zgjas edhe kjo seancë, pasi kujtojmë se ditën e djeshme në fakt apeli i posaçëm, në apelin e posaçëm ka kërkuar leje të posaçëm për betimin si kryebashkiak i Himarës, por mbetet për të parë se si do të shkojë edhe gjatë ditës së sot me kjo seancë. Ku vetëm pak minuta kam bërit, pak minuta më parë se sa të niste seanca, kam bëritur edhe ambasadorja e Greqisë në Shqipëri. Mirë, gjatë ditës së djeshme ne kemi parë edhe një incident me zotin Dule. Ka ndonjë procedim, ka pasur ndonjë koment? Po, është vërtet, ditën e djeshme në fakt, ditën e djeshme në nisjet e seancës ka ndodhur një incident me kreun e PBDN-s Vangel Dule, i cili është të qelluar me vezë nga një qytetar, por ditën sot me ka qenë i vetëm, nuk ka qenë i shoqëruar me persona të tjerë, nuk ka pasur incidente, por gjithashtu nuk ka pasur asnjë koment të lidhur me këtë incident të regjistruar ditën e djeshme. Mirë, Sara, të falenderoj për gjithë këto informacione dhe këto zhvillime të shumta në fakt që prej ditësh ndodhin tashmë përpara ambienteve të spakut dhe gjykatës.